Jeronim de Rada lindi në 1814 në fshatin e vogël dhe piktoresk Maki të Cosenzës, jo larg nga Shën Mitër Corona, qendër e kolegjit arbëresh Shën Adrianit. Në këtë kolegj de Rada i ri kreu studimet e para që patën rëndësi të veçantë për formimin e personalitetit të tij. Aty ai studioi letërsinë antike dhe moderne, njohu idetë e revolucionit francez që ndikua në formimin e personalitetit të tij. Në vitin 1833, de Rada mbaroi kolegjin dhe i ati e mbajti një vit në fshat për të përmirësuar shëndetin. Pikërisht gjatë qëndrimit në vendlindje ndodhën dy ngjarje që do t'i jepin hov krimtarisë së tij letrare. Në shekullin e 21, ngulmimet arbëreshe, sidomos ato të arbëreshëve të Italisë, kishin ruajtur të paprekur ndjenjen e dashurisë për adheun e të parëve, gjuhën, zakonet, traditat sërgjyshore, dhe shfaqen me një forcë të veçantë vedijen e tyre shqiptare edhe në fushën e lëvizjes kulturore dhe letrare. Letërsia e re që lindi tek arbëreshët për te Adriatikut nga 10 vjetëshi i treti ati shekulli, me gjithë tiparet e veçanta që buronin nga kushtet në të cilat ndodheshin të mërguarit, ishte një degje letërsisë shqiptare të kohës e lindur si shpresë e idealit të shirimit të adheut. Evokimi i traditave të lavdishme të popullit ton edhe në rallë të par i kohës së Skënderbeut.